Përshëndetje nderuar teleshikues, do t'jemi së bashku me lajmet këtu në televizionin Skan. Huat e reja në sektorin e pasurive të paluajtshme arritën nivelin rekord prej 2.83 miliard lekësh në muajin nëntor të vitit 2025. Ky është niveli miliard regjistruar ndonjëherë, duke treguar një interes të veçantë në sektorin e pasurive të paluajtshme. Sektori i pasurive të paluajtshme po shënon nivele historike financimi nga sistemi bankar. Të dhënat më të fundit të publikuara nga Banka e Shqipërisë tregojnë se huat e reja për korporatat jo financiare private arritën në 23.3 miliard lekë në nëntor të vitit kaluar, niveli më i lartë i regjistruar ndonjëherë për këtë muaj. Krahasuar me nëntorin e vitit 2024, kur kredia e re ishte 15.2 miliard lekë, rritja rezulton e ndjeshme, ndërsa në raport me tetorin e vitit 2025, vlera është rritur me rreth 17%. Një rol kyç në këtë zgjerim ka luajtur sektori i pasurive të paluajtshme. Huat e reja për këtë sektor arritën në 2.83 miliard lekë në nëntor të vitit kaluar nga vetëm 487.6 milion lekë një vit më parë, më shumë se 5 fishim në bazë vjetore. Ky është niveli më i lartë i regjistruar historikisht për kreditimin mujor të këtij sektori. Analiza e muajit nëntor për periudhën 2016-2025 tregon se ndërkohë që huat totale për korporatat jo financiare private kanë pësuar luhatje, sektori i pasurive të paluajtshme ka treguar rritje të konsiderueshme në vitet e fundit, duke reflektuar një fokus më të madh drejt investimeve afatgjata. Edhe nëse analizojmë kredinë e re për këtë sektor për secilin muaj në 10 vitet e fundit, shohim se muaji nëntor i vitit 2025 prek vlerën e dytë më të lartë. Flukset e huave tregojnë se bankat dhe institucionet financiare janë të gatshme të mbështesin kompanitë të këtij sektori duke ofruar kredi. Ky zhvillim tregon jo vetëm akses të mirë në kapital, por edhe nevojën për menaxhimin e kujdesshëm financiar për të shmangur rreziqet e mundshme. Megjithatë, nga ana tjetër, rritja e fortë e kreditimit dhe intensifikimi i ndërtimit në vend ngren pikpyetje serioze mbi qëndrueshmërinë e këtij modeli. Pavarësisht fluksit të lartë investimeve, fuqia blerëse qytetarëve mbetet e kufizuar, ndërsa çmimet e banesave vazhdojnë të jenë të papërballueshme për një pjesë të mirë të popullsisë. Treguesi i besimit në ndërtim është rritur me 4.5 pikë përqindje, ku ndikuan vlerësimi i bizneseve për aktivitetin dhe ai porosive aktuale, ndërkohë që pritjet për çmimet në të ardhmen janë vlerësuar në rritje të theksuar. Treguesi i ndjesisë ekonomike ra me 0.4 pikë në muajin dhjetor. Megjithatë, niveli aktual qëndron në rreth 6 pikë përqindje mbi mesataren historike. Rënja e këtij muaji u ndikua kryesisht nga dobësimi i treguesve në sektorët e shërbimeve dhe të industrisë. Rritje regjistroi treguesi i besimit në sektorin e ndërtimit. Treguesi i besimit të industrisë regjistroi një rënje të lehtë me 0.2 pikë përqindje në muajin dhjetor, indikuar nga pritjet në rënje për porosit nga eksportet. Pritjet e bizneseve të këtij sektori për punësimin në të ardhmen kanë regjistruar rritje, ndërkohë që çmimet e produkteve do të prodhojnë në të ardhmen pritet të mbeten pothuajse të njëjta. Treguesi i besimit në ndërtim u rrit me 4.5 pikë përqindje. Në rritjen mujore ndikuan të dy komponentët si vlerësimi i bizneseve për aktivitetin ndërtues dhe ai i porosive aktuale. Pritjet për çmimet në të ardhmen janë vlerësuar me rritje. Treguesi i besimit në shërbime ra me 2.8 pikë përqindje në muajin dhjetor, ndikuar nga vlerësimet më pak optimiste të bizneseve për ecurinë aktuale të aktivitetit të tyre dhe për nivelin aktual të kërkesës. Pritjet për nivelin e punësimit në të ardhmen janë rishikuar për poshtë, ndërkohë që janë rishikuar për lart çmimet në të ardhmen. Treguesi i besimit në tregti regjistroi një vlerë thuajse të njëjtë me atë të muajit të kaluar. Niveli qëndron rreth 9 pikë përqindje mbi mesataren historike. Vlera aktuale u ndikua nga vlerësimet në rënje të ecurisë aktuale të biznesit dhe në rritje të pritjeve për punësimin, ndërsa pritjet për ecurinë e biznesit dhe për çmimet në të ardhmen regjistruan rënje. Treguesi i besimit konsumator nuk pësoi ndryshime krahasuar me muajin e kaluar, duke qëndruar rreth 1.5 pikë përqindje mbi mesataren historike. Vlerësimi për situatën ekonomike në të ardhmen dhe blerjet aktuale në shuma të mëdha u rritën këtë muaj, ndërkohë në krahun tjetër, pritjet për situatën financiare dhe blerjet e mëdha ishin më pak optimiste. Pritjet për nivelin e përgjithshëm të çmimeve në të ardhmen janë rishikuar për poshtë. Të dhënat me frekuencë tremujore tregojnë se gjendja financiare dhe norma e shfrytëzimit të kapaciteteve e bizneseve u përmirësua në tremujorin e katërt. Në veçanti në sektorët e industrisë dhe ndërtimit, balanca e gjendjes financiare regjistroi rritje, ndërkohë që në dy sektorët e tjerë, ky tregues u paksua. Norma e shfrytëzimit të kapaciteteve ra në sektorët e industrisë, ndërtimit dhe u rrit në sektorin e shërbimeve dhe atë të tregtisë.
Nga tjetër, rritja e pagës minimale por i hap debatin mbi kostot e biznesit, sipërmarrësit paralajmërojnë për një efekt zinxhir në strukturën e pagave dhe rritje të ndjeshme të kostove të prodhimit, veçanërisht në sektorët me intensitet të lartë pune. Vendimi për rritjen e pagës minimale po ngresh shqetësimet e bizneset, të cilat paralajmërojnë për një efekt zinxhir në strukturën e kostove, edhe pse qeveria ka premtuar kompensim për punonjësit që paguhen me pagë minimale. Përfaqësues të sektorit privat thonë se ndikimi real shkon përtej kësaj mase. Pavarësisht se qeveria ka premtuar që do bëj kompensimin e shtesës për pagat minimale, për punëtorët që janë me pagë minimale, që bie që një praktike ndjekur edhe herën tjetër ku rrit paga në 40.000 lekë. Po pavarësisht kësaj, ne na çrregullon komplet menaxhimin e pagave dhe sistemin e pagave, sepse në momentin që ti i jep një pagë 50.000 lekë të reja një punëtori pa eksperiencë apo që nuk jep prodhim, atëherë një punëtor i cili themi mban mi shpatë, mban mi kurriz gjithë rendimentin apo prodhimin e biznesit, normalisht që do ja arrisësh edhe atij. Nëse do jetë rritja me 15% për punëtorin pa eksperiencë, atëherë do jetë edhe për punëtorin me eksperiencë. Rritja e pagës minimale nuk mbetet vetëm tek punonjësit me pagë të ulët, por shtrihet në të gjithë hierarkinë e pagave, duke sjellë rritje të menjëhershme të kostove operative. Të çon në një rritje artificiale, themi për momentin, të gjithë kostove të prodhimit me 15%. Kursish dihet, sidomos në sektorin manufakturës, zëri kryesor është zëri pagave, kështu që është një rritje e cila do çoj në një rritje të tepërt për sa i përket menaxhimit dhe normalisht kjo do i shtohet edhe kostove të tjera, të cilat duhet kemi parasysh që me lvizjen e euros, me këmbimin e euros, me atë çrregullim që na ka sjellë këmbimi i euros, janë rritur edhe shumë zëra të tjera dhe këtu mund përmend rritjen e qerave të cilat paguheshin me euro, rritjen e transportit dhe të gjitha këto çojnë në një rritje të themi vjetore në menaxhimin ton që nuk janë të ulta, po janë mbi 15-20%. Nëse këto rritje nuk shoqërohen me politika mbështetëse afatgjata, efekti mund të reflektohet te çmimet, investimet dhe punësimi, veçanërisht në sektorët prodhues. Bizneset në vendin tonë nuk do të lejojnë më që të kryejnë pagesa kesh midis tyre për vlera mbi 100.000 lekë, ndërsa për transaksionet biznes individ, kufiri është mbi 500.000 lekë. Rregullat e reja prekin të gjitha subjektet që deri më tani kanë kryer transaksione në këto vlera. Bizneset nuk do të kenë më të drejtë të përdorin para në dorë për transaksionet me vlera të mëdha. Ndryshimet e fundit ligjore tashmë në fuqi kufizojnë pagesat e larta kash si pjesë e masave për rritjen e formalizimit dhe gjurmueshmërisë së pagesave. Kështu sipas rregullave të reja, tatim paguesit, siç janë persona fizik, individ tregtar të vetpunësuar apo entitete, nuk mund të kryejnë mes tyre transaksione shitjeje apo blerje me para në dorë, kur vlera e transaksionit është më e madhe se 100.000 lekë. Në këto raste, transaksioni duhet të realizohet përmes bankës dhe fatura të lëshohet si faturë elektronike B2B. Ndërkohë, kufizimet e tjera parashikohen edhe për transaksionet mes tatim paguesve dhe individëve. Personat fizik, individët tregtar të vetpunësuarit apo entitetet nuk mund të kryejnë transaksione shitjeje ose blerje me para në dorë me individ, kur vlera e transaksionit është më e lartë se 500.000 lekë. Për këto raste, fatura do të lëshohet si faturë thjesht me të dhënat e individit, duke zgjedhur opsionin jo cash, ndërsa pagesa duhet të kryhet përmes sistemit bankar. Autoritetet sqarojnë se këto masa prekin vetëm ata që kryejnë transaksione me shuma të tilla me para në dorë, ndërsa për subjektet që nuk operojnë me këto vlera, ndryshimi ka karakter informues. Sipas një raporti të publikuar së fundmi, ekonomia shqiptare ka shënuar një ecuri të mirë për gjatë viteve të fundit. Sipas parashikimeve të këtij raporti, rritja ekonomike pritet të jetë midis viteve 2026 dhe 2030 me një mesatare vjetore prej 3.5%. Tabela e nivelit ekonomik botror 2026, e cila mat suksesin ekonomik të vendeve të botës, ka publikuar së fundmi edicionin e 17 të tij. Sipas raportit, ekonomia shqiptare ka shënuar një ecuri relativisht të mirë vitet e fundit, pas një rritje prej 4% në vitin 2024, rritja ekonomike në vitin 2025 pritet të moderohet në 3.7%,
Megjithatë, mesatarja vjetore e rritjes gjatë periudhës 2023-2025 mbetet mbi nivelin 3% të regjistruar në vitet 2015-2019, duke sinjalizuar një përmirësim strukturor krahasuar me dekadën e kaluar. Raporti e rëndit ekonominë shqiptare në vend 114 për vitin 2025 nga 190 ekonomi të marrë në analizë. Të dhënat e World Economic League Table 2026 tregojnë se Shqipëria ka arritur të kombinojë rritjen ekonomike me stabilitet relativ të çmimeve. Inflacioni i pritshëm për vitin 2025 vlerësohet në 2.3%, një nivel i moderuar krahasuar me shumë ekonomi të tjera, të cilat janë përballur me presione të forta inflacioniste. Megjithatë, më i lartë se mesatarja 1.7% e periudhës 2015-2019, ku inflacioni ka qenë i menaxhueshëm dhe nuk ka penguar rritjen e prodhimit. Sipas parashikimeve të raportit, rritja ekonomike pritet të jetë mes viteve 2026 dhe 2030 me një mesatare vjetore prej 3.5%. Pas kësaj periudhe, rritja pritet të ngadalësohet lehtë në rreth 3.4% në vit, deri në fund të horizontit parashikues. Këto ritme janë të qëndrueshme, por jo të mjaftueshme për të përmirësuar ndjeshëm pozicionin relativ të Shqipërisë në renditjen globale. Në renditjen sipas prodhimit të brendshëm bruto total, vendi ka lëvizur nga vendi 112 në vitin 2024 në vendin e 114 në vitin 2025. Me mbylljen e vitit 2025, turizmi shqiptar ka shënuar një tjetër rekord historik, duke konfirmuar Shqipërinë si një nga destinacionet më dinamike të rajonit. Sipas dënave më të fundit zyrtare, vendin tonë kanë vizituar mbi 12 milion vizitorë të huaj. Viti 2025 mbyllet me një tjetër rekord për turizmin shqiptar. Shqipëria ka kapërcyer shifrën e 12 milion vizitorëve me pasaport të huaj, duke të i kaluar ndjeshëm rezultatet e një viti më parë. Ky zhvillim konfirmon jo vetëm rritjen e fluksit turistik, por edhe konsolidimin e vendit si një destinacion gjithvjetor me interes të qëndrueshëm përtej sezonit veror. Të dhënat tregojnë se Shqipëria po tërheq vizitorë gjithnjë më të larmishëm, falë ofertave në turizmin kulturor, natyror, kulinar dhe sportiv, duke mos u kufizuar më vetëm në turizmin bregdetar. Zgjerimi i hartës turistike, investimet në infrastrukturë dhe rritja e promovimit ndërkombëtar kanë ndikuar drejt për drejt në këtë performancë pozitive, duke pozicionuar Shqipërinë si një destinacion konkurrues në rajon, por edhe më gjerë. Ekspertët e sektorit vlerësojnë se ky trend rritjeje krijon jo vetëm më shumë të ardhura për ekonominë, por edhe presion për standarde më të larta shërbimit dhe zhvillimit të qëndrueshëm të turizmit. Ndërkohë vlen për të theksuar edhe strategjia e re kombëtare për turizmin 2025-2030, e cila vendos objektiv ambicioz për transformimin e sektorit në një shtyllë të zhvillimit ekonomik të qëndrueshëm. Kjo strategji, që do të orientojë zhvillimin e sektorit në 5 vitet e ardhshme, parashikon që të ardhurat nga turizmi të arrijnë 6.7 miliard euro deri në fund të dekadës, nga 4.16 miliard euro që ishin në vitin 2023. Strategjia synon rritjen me 76% të kapacitetit të shtretërve, duke arritur në mbi 477.000 shtretër. Rritja përqendrohet tek shtretërit e hoteleve në masën 28% të strukturës totale, ndërkohë që shtretërit në struktura akomoduese me qira afat shkurtër do të reduktohen në masën 6%. Nisja e vitit 2026 ka shënuar daljen në tregun e liberalizuar të energjisë për rreth 2300 biznese të lidhur me tensionin 6 kV, duke u shkëputur nga furnizuesi i shërbimit universal. Enti regulatori i energjisë ka vënë në dispozicion edhe platformën e krahasimit të çmimeve. Nisja viti 2026 shënon daljen në tregun e liberalizuar të energjisë të rreth 2300 bizneseve të lidhur në tensionin 6 kV, duke u shkëputur nga furnizuesi i shërbimit universal. Këto subjekte kanë të drejtë të zgjedhin dhe kontraktojnë një nga 40 furnizuesit e licencuar nga enti regulatori i energjisë në këtë aktivitet. Ndërkaq për këtë qëllim, ERE ka vënë në dispozicion dhe platformën e krahasimit të çmimeve, që mundson bizneseve të informohen dhe të krahasojnë ofertat e furnizuesve të ndryshëm. Në rast se një biznes nuk arrin të lidh kontratë me një furnizues të tregut të lirë ose humbet furnizuesin ekzistues, ekziston edhe një mekanizëm tranzitor. Klientët mund të furnizojnë për një periudhë të kufizuar kohore deri në 60 ditë nga furnizuesi mundësisë së fundit, shërbim që aktualisht ofrohet nga OSHE Group. Ky mekanizëm synon të garantojë vazhdimsinë e furnizimit dhe të shmang ndërprerjet në aktivitetin ekonomik. Procesi i liberalizimit është zbatuar në mënyrë graduale. Fillimisht në tregun e lirë dolën klientët e lidhur në tensionin 35 kV, më pas ata në rrjetin 20 kV, për të vijuar me konsumatorët e lidhur në 10 dhe 6 kV. Autoritetet theksojnë se konsumatorët kanë të drejtë të zgjedhin dhe të ndryshojnë furnizuesin në çdo kohë,
pa penalitete si një e drejtë e garantuar me ligj. Ndërkohë, liberalizimi i tregut të energjisë konsiderohet si një nga format më të rëndësishme strukturore në sektor, me ndikim të drejtë për drejtë në mënyrën se si funksionon tregu, në barën financiare mbi shtetin dhe në marrëdhënien mes energjisë dhe aktivitetit ekonomik. Në stacion elektrik Tirana, një nga pikat më të rëndësishme të furnizimit me energji për kryeqytetin pritet që të zgjerohet, por edhe të modernizohet. Projekti parashikon vendosjen e një transformatori të ri 220 kV. Operatori i sistemit të transmetimit ka shpallur hapjen e garës për zgjerimin e nën stacionit elektrik Tirana 1, një nga pikat më të rëndësishme të furnizimit me energji për kryeqytetin. Fondi limiti i këtij projekti është rreth 293.645.000 lekë. Projekti parashikon vendosjen e një transformatori të ri 220 kV me kapacitet 63 MVA si dhe ndërtimin e seksionit të tretë 20 kV. Ky investim synon rritjen e sigurisë dhe kapaciteteve të furnizimit me energji elektrike për zonën e Tiranës. Sipas dokumentit në Agjencinë e Prokurimit Publik, në kuadër të punimeve do të shemben disa godina ekzistuese brenda nën stacionit, të cilat aktualisht shërbejnë për magazinim dhe trajtim teknik. Në vend të tyre do të ndërtohet një godinë re 2 katëshe, ku do të vendoset seksioni i ri 20 kV, si dhe hapësira për shërbime dhe magazinim. Projekti përfshin gjithashtu ndërtimin e bazamentit të transformatorit të ri, zgjerimin e linjave elektrike 220 kV dhe realizimin e lidhjeve të reja me kablo që do të mundësojnë funksionimin normal të pajisjeve të reja. Do të ndërtohen kanale të posaçme për kalimin e kablove të energjisë dhe kontrollit, si dhe do të zhvendosen disa lidhje ekzistuese për të përshtatur konfigurimit të ri të nën stacionit. Një pjesë e rëndësishme e projektit është edhe modernizimi i sistemit të komandimit dhe monitorimit. Pajisjet e reja do të integrohen në sistemin SCADA, i cili lejon kontrollin dhe monitorimin në kohë reale të nën stacionit. Punimet përfshin edhe ndërtimin e rrugëve të brendshme të aksesit brenda nën stacionit për të lehtësuar lëvizjen e mjeteve dhe transportin e pajisjeve të rënda gjatë mirëmbajtjes dhe ndërhyrjeve teknike. Sipas dokumentit, operatori i sistemit të transmetimit synon të përmirësojë qëndrueshmërinë dhe sigurinë e rrjetit elektrik në zonën e Tiranës, duke garantuar furnizim më të sigurt për konsumatorët. Ndërtimi i një segmenti të ri synon lehtësimin e trafikut që krijohet në hyrje-dalje të autostradës Tiranë-Elbasan. Për këtë qëllim, Autoriteti Rrugor Shqiptar ka bërë gati 2 tendera me fond limit prej 5.84 miliard lekësh. Autoriteti Rrugor Shqiptar ka bërë gati 2 tender për ndërtimin e rrugës lidhëse Tiranë-Elbasan me korridorin 8. Projekti synon ndërtimin e një segmenti që nis pa mbërritur dhe rreth rrotullimi brenda sheshit dhe përfundon në afërsi të ish metalurgjikut, duke bërë lidhje në autostradës me korridorin 8. Ky segment i ri synon lehtësimin e trafikut që krijohet në hyrje-daljet e autostradës Tiranë-Elbasan, një segment tetë problematik. Ndërkaq, sipas të dhënave të publikuara pranë Agjencisë së Prokurimit Publik, ndërtimi do ndahet në 2 kontrata. Kontrata për lotin 1 do ketë një fond limit prej 3.34 miliard lekë, ndërsa për lotin 2 2.5 miliard lekë, me një total prej 5.84 miliard lekë. Më herët, autoritetet kanë deklaruar se synimi është që ky segment të jetë gati për qarkullimin e automjeteve verën e këtij viti. Ky është një segment i ndryshëm nga bypassi i Elbasanit, që është një aks i rëndësishëm në drejtim të lëvizjes së qytetarëve dhe mallrave, pasi lidh 2 arterjet e korridorit 8 që aktualisht janë në ndërtim. Autoritetet e ndajnë në 3 faza realizimin e këtij projekti, fazën nga Elbasani deri në daljen e re kufitare në urën e Bushtricës, bypassi i Elbasanit që është faza e 2 dhe faza e 3 nga Elbasani në drejtim të Rrogozhinës. Kosto për ndërtimin e bypassit të Elbasanit përllogaritet në 22.3 miliard lekë. Në këtë edicion ju kujtoj se për më tepër informacion ju mund të klikoni dhe në faqen tonë të internetit skantv.al, ku do të gjeni gjithçka mbi ekonominë, bankat, sigurimet, tregjet financiare e të tjerë. Gjithashtu mund të na gjeni edhe në Facebook, Instagram, YouTube dhe LinkedIn. Tu kemi përfunduar, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirëpafshim.